Ja, ku jemi përsëri në studio bashkë dhe kam kënaqësin tani t'ju njoh më një herë me të ftuarën time të radhës. Është shumë e dashur për të gjithë ne, jo vetëm që e kemi her pas here të ftuar në programet tona, por për të gjithë prindrit edhe sidomos ata që mundohen dhe stërmundohen të gjejnë çelësin e komunikimit të kësaj marrëdhënie kaq të mundimshme të prindrit me fëmijën. Lira Gjika, mirëdita, mirë se erdhe. Kënaqësi që t'jemi edhe një herë së bashku për të dhënë disa sugjerime edhe këshilla për aq sa mund të jepen edhe për aq sa mund të përthithen, sepse shpeshherë prindrit nisen nga qëllimet më të mira për të edukuar fëmijët e tyre dhe prap përsëri çdojnë ndoshta edhe pa dashje. Rritja e fëmijës nuk është një gjë e lehtë në kuptimin edhe të fjalës, po edhe të praktikës, sepse është e shkuara dhe e ardhmja. Dhe të bëhen bashkë këto të dyja, edhe nuk është kërkon shumë vullnet, përqendrim. Mirë, po ne për fat keq e fillojmë ditën, si tha, ja u lodhe. Është një pyetje e pa kuptim të. Mirritja e fëmijës është në rast të parë problem kulturor dhe gjuhësor. Në të dyja këto ne jemi të pavëmendshëm. E marim fëmijën, ne nuk e shofim njeri fëmijën, e shofim të vogël dhe që nuk kupton, që nuk di. Gati objekt ndo njëherë. Të vogël, nuk po them, po nuk e llogarisim njeri, bëhet, mendojmë. Ndërsa ajo është. Nuk përdorim elementin ton autentik fjalën, po bëjmë dulë, edhe kur i flasim, edhe këto flasim gjithmonë gjysma çeretje. Pra, ja vështirësojmë punën fëmijës. Fëmija dëgjon ashtu i vogël, mirë po fëmija ka ardhur të mësoj, ka hyrë punës, për mësuar fjalën, për mësuar si është mami, çfarë po bën mami, do më mbaj, më do. Fëmija ka një problem, do ekzistoj apo jo. Dhe ngjitet mbas jetës, kapet mbas gjithë atyre që i ka shqisa të tëra shumë të ndjeshme për të kapur se e duan apo nuk e duan. Ndjenja e parë që përfton njeriu është i braktisur apo është i pranuar. Apo i pranuar. Dhe ndjenja e dytë është neveria për veten ose jo. Këto janë të vërtetuara shkencërisht. Dhe kur ne sillemi me këtë dhe themi, merremi me fëmia dëgjon, domethënë pa u përfillur, fëmia është gjithë vesh ndaj nesh, të tërë çdo gjë e tij, edhe gishti këmbës, të themi, mendon e duan apo jo, e kanë pranuar dhe si të mësoj që sa më shpejt, sa më shumë të kuptoj dhe sa më shumë të komunikoj me nënën. Ne shpesh herë hym, nuk e lëm fëmijën në mjedisin më të mirë që është në krahët të nënës dhe të gjithë të hynë nëpërmjet nënës. Po dëgjojmë këto ulodhëm, vdiqëm, kjo është e re, s'di, pastaj ne tërkon nënën, e mbajmë në impresionin që ajo nuk di, që ajo mund ta mbysi, se ka plot nëna që i ka mbytur, gjëra që s'janë fare të vërteta, e ka qumështin e keq, kjo vazhdon të dëgjoj, që kur kam filluar unë punën, dhe vazhdon dhe sot dëgjon, se ka qumështin e keq, dhe shkojnë i bind dhe analiza. Natyrisht, qumështi nënës ndikohet shumë nga gjendja sa emocionale, pasi emocionet tona të tëra përkthehen në reakcione biokimike dhe japin aromrat qumështit. Patjetër. Dhe mund të ketë, por që ta kontrollosh në këtë lloj trusnie, ta mbash ti ske të tërë, gati i prekin gjirin pa kujdes, sikur është një send, ndërsa pra një grua që ka dalë nga, ka rritur një jetë tjetër në trupin e saj, dhe pastaj e ushqen po me trupin e saj, po me gjithë jetën e saj, dhe ti ta prekësh me kaq që kjo zdikë, me këtë lloj përçmimi, natyrisht që kjo nën do jetë e lodhur, dhe nuk do bëjmë më të mirën. Pra, tradita është e tillë, që nëna para arse gjyshet, në vënd që ta mbrojnë, ta ndimojnë, ja ku jemi ne, ja kemi dalë, edhe ti doja dalësh, ne të ndimojmë ja po t'i bëj rrobat gati, po çdo gjë duhet ta bëj nëna vetë. Ne nuk e lëmë nënën ta bëj vetë. Dhe kjo krijon atë lodhjen e nënës. Dhe kjo është edhe tematika për të cilën ne do të flasim sot, është kjo fjalë që sa e rënd duket,
nuk e dim se sa peshon në të vërtet në shpatullat e një fëmije të vogël, në psikologjinë e tij. Të nonës, të babai dhe mos harojmë që babai është asent në rritjen e fëmijës. Flasim në përgjithësi, sot ka shumë baballar që janë prezent në jetën e fëmijëve tyre dhe kanë, por akoma nuk është ajo shtresa që bën diferencën. Atyre, njerëzit e përgjithë që bëjnë kulturën e një vendi. Ka shumë baballar, po jo aq shumë sa të ndërtohet ajo mënyrë të shmangi këtë lodhjen, shmangi këto fjalët e papërgjegjshme, ku merr vesh ky se është i vogël. Shikon, në spitalet tona gënjehen fëmijët. Do të bëjmë, shkon për t'u operuar fëmia dhe i thon sa të, ja sa të vërxhaxhi këtë, dhe fëmia nuk e di që do për 2-3 minuta do operohet. Pra ne jemi neglizhent në këtë, se themi s'kupton. Po nuk u hoq kjo mundësia jonë, që fëmia është njëri që në barkë të nënës, po nuk u hoq kjo mendësi që ai është i vogël, nuk kupton, ne nuk do ndryshojmë. Do ndjejmë lodhjen dhe lodhja ka një efekt të çuditshëm në psihen tonë, se pastaj ti punon me memorin, me atë që ke urryer, dhe ajo të dele para, sepse ajo është e para. Ti ashtu ke parë nënën tënde, ke parë gjyshen, tërmjedisin, ke dëgjuar komshiun, halla për balë, të gjithë flasin me këto u lodha, fëmijët janë të lodhshëm, është sakrificë, ne themi të rrisë është një fëmijë sakrificë. Është? Jo, është zgjedhje. Është zgjedhje. Kemi zgjedhur të bëjmë fëmijë. Dhe aty aty shesa vlen, po e them në gjuhën popullore, sa të vlen lëkura. Po, ndoshta vitet e fundit, Lira, ne kemi filluar ta mendojmë ose ta trajtojmë me veten, mëmsin, apo edhe të bërit baba apo prind, sepse deri diku ka qenë, le të themi, faza e jetës që duhej plotësuar në kulturën tonë. Shikon, në tërë kulturën, shikon, nuk jemi vetëm ne prindër të këqinj. Po ne flasim se ato i kanë. Kemi në kulturën. Po ne jemi këtu, ne themi babai nuk merret me kalamajt, merret gruaja. Un kam dëgjuar edhe burra shtetet, jo se un jam shumë i zënë me punë. Po. Ndërsa ti shef burra shtetesh të mëdha, për shkak presidenti i Amerikës, më kujtohet një herë George Bush i dytë, shkonte mbledhjen e kulisrisnin në shkollë. Tashi presidenti amerikan kishte kohë, këta këtu nuk kishin kohë, këto nuk kanë kohë. Ja, nuk shehë. Po sikur se shohim shpeshherë Lira gra në pozita të ndryshme edhe në politikë bërje apo në parlament që marrin me vete fëmijën. Po. Është e vërtet. Unë e kam parë me sy, kam qenë ca ditë në Gjermani, në Berlin, dhe në parlamentin gjerman ishte kopshti i fëmijëve që i merrnin qoftë baballar, qoftë mamallar, kush ishte i merrte dhe i mbante. Për të përkujtesë. Dhe kjo është shumë e drejtë. Do të thotë këtë e kam parë me sy. E kam dëgjuar edhe në vende tjera, qoftë në Itali, po dhe këtu është një bank që ka bërë kopësht. Interesante. Po është një bank e huaj që ka bërë kopësht për nënat, një mjedis të mirë. Do ishte ideale sikur të bëhej që nënat ishte afër fëmijës. Tani Lira tha që ajo shpreja u lodha, jam e lodhur, është një shpreje që gjymton. Gjymton vetë nënën fillimisht. Gjymton nënën dhe por, tek fëmijat, çfarë lloj mekanizmash ndez? Zhvlefsues. Sepse kur shef një nën që u lodh dhe ky pra kultivohet e para gjë ndjenja e fajit. Që unë e lodha mamin. Pra mami mua nuk më do sa unë e lodh. Ky është një fillon të zhvlefsoj veten. Nuk ndërtohet ajo respekti për veten, për punën. Bëhet tek fëmia krijohet ajo pasiguria. Refuzon të rritet, si të thuash, dhe po të shohësh ne jemi grinda vetë. Për mos të thonë pasaj ato tjera që si lem, nuk e bëhet ai gjumi rregullt, janë një sër faktorësh. Por ajo që vret më shumë është faktor i fjalës. Kjo mënyra e pavedishme si i përdorin fjalët. Ne shpesh nuk e dëgjojmë veten kur flasim me fëmijët. Harrojmë, nuk jam kundra dialekti, dialekti duhet mësuar, po jo të flasësh pa menduar. Edhe me atë banalitetin, që, banalizimin që i bëjmë dialektit. Shpesh e homi ma. Janë shprehje, pavarësisht që ne për humor e përdorim, po në mjedis e fëmijësh
duhet patur kujdes me këtë, duhet cilësuar, tashti po emitoj kështu për të qeshur, duhet sqaruar fëmia, sepse te fëmia këto të tëra bën mbi pesh, jo pesh. Do thua se duhet jemi të kujdesshëm, në qovë se duam nesër, pse ne lakmojmë të ikim që këtu? Për të jetuar në një shoqëri, në një shoqëri, se shojmë, pse ne i lakmojmë se fëmijët e atyre, edhe ata i kanë fëmijët, po ka grindavet se tonët, qajnë në rrugë, unë kam parë, Qajnë, në rrugë, qajnë, u përplas në midis të supermarketit dhe i ati nuk ja bleu çokoladën, u shtrime të biri në rrugë dhe nuk ja bleu çokoladën. Shiko e kanë fëmin të parë, ndërsa ne kemi turë. Na turproj, themi, ky më turpron. Po, një fëmi që turpron prindin, është bare rëndë, është prindi që nuk e lë fëmijën të rritet. Është prindi që nuk e ndimon të t'jam unë këtu, qajti, s'ka gale, se nuk e ketë letë të qotësosh vetën tënde. Se fëmija do të sako që të mësoj që kur i prishet knajtësia, mos qaj, se këshu është jeta, jo të tëra gjërat të plotësohen. Fëmija reagon në bas të i pëlqen si pëlqen, pra kënaqet nga veprimi që i ofrojnë të rriturit, apo jo. Nuk ka mekanizma si ne, edhe ne dhe i dëgjon njerëzit në rrugë duke sharë për libër shpije, o është në kohën time. O Lira, po si të theme, jo vetëm fëmijëve në fakt, po si mund t'ja bëjmë që edhe këto pyetjet, kur shkëmbesh me dikë, ne nuk pyesim a u knaqe, pyesim a u lodhe. Do hequr, do ndaluar me ligjë. Po, do ndaluar me ligjë. Më thonë, kjo fjallë nuk përdoret më, se na dëmtonë, shikoa e në një fasë të dytë të jetës mundet, por ne posoqëm këtë fjallën, as me fëmijët nuk do merë, as me veten, se njëri u kur fletë kështu nuk merë seriosisht me veten. Pse do thua është një fjallë për inerci që as nuk e mendonë, se kjo është fjallë e pa menduar. Dhe aq më tepër që dëmtonë, kur dëgjonë fëmija gjithu lodhën këta, jeta që ka lodhje, unë thëmë që jeta është një gjëj, gjitha është gjithkohën e gjallë në lëvizje, edhe në gjumë kur jemi, truri punon, zemra punon, të tëra punojnë, zorët punojnë, s'ka gjë në trupin tonë që nuk punon. Atëre, ndro lëvizje, në? Këndë vështrimin. Pa tjetër, ne s'kemi pse të rrimë, ne rrimë, shef njërës që në mirë po këte shef fëmija, e shef adoleshenti, dhe një dite në rrugë, biles ishte të shkolla që kam unë afër, Pjetër Budi, një grua shtyu ca kalamaj, ju marë, e shau, tha jo, marë dreqje e këshu, kur i thaj, nona, nona, ishte, a, ti qeke dreqje, ta, dhe i ku, ngelli dreqje në gojë. Lira, për nga nga tjetër, shpesher, nënat, babadharët, gjithashtu ndoshta, e përdorin shprehen ulodha për t'i treguar fëmijës gjithë mundin dhe sakrificën, si kur se thamë, që janë duke bërë që ai të rritet më i mirë, me më shumë mundësira. A është kjo diçka që i duhet vënë në duke një fëmije, në qëfar moshe dhe ndoshta me qëfar fjallësh? E para fjalla ulodha nuk duhet përdorur. Sidomos në një traditësie, në një mjedis ku kjo fjallë mbretëronë. Kjo fjallë nuk do përdoru, naturisht do i themi që u lodha, po punova. Dhe unë nga kjo punë nesër, do më thënë apo sot. Duhet arsuetuar. Po, duhet arsuetuar, duhet treguar qanë, pse lodhet njeri ju kur bën punë. Kur fëmijës i mësohet që të tëra punojnë, po këtë qka që lodhet. Se fëmija këshu e shef, do me bardhë përpichet në gjërat i mësojmë dal nga dal. Po në fillimet a i do të di, kjo gjoja për qarë vlenë. Se do të mësoj vlerën, sidomos një fëmijë nga 4 vjeç deri në 11 vjeç, do t'i di vlerën, po t'a pyes pyetje sa kushton kjo, sa bën kjo. Tregoj, mos i tregoni vetëm koston, tregojni dhe atë që vërtet përfaqëson leku, punën. Një baba, një mama shkon në punë, punon dhe puna e tij është për blen dhe aty me ato që marrin kanë mundësi t'i plotësojnë dhe disa dëshirat aty. Më thënë, të kuptoj vlerën, që një gjë nuk është kështu se shkojmë këtë dyqani e blejmë. Në dyqan ka shumë gjëra, fëmija merë, se do ko që të kuptoj, që nuk e diferenconë, kjo nuk është e vetja. Fëmija i pëlqeu e mori, se me ndonë mund të amari. Mjaft i pëlqej një gjë. Dhe këtu prandaj hynë, ne nuk flasim, themë jo, dhe me njere, vodhi, ose, ami se kalama, ose kalama është. Jo, ka shpesh shofë në për dyqane që ja japin fëmijës një gjë. Nuk duhet asa jo. Absolutisht jo.
sepse ai e di prindi. Pikërisht. Kur mund t'ja blej, kur mund t'ja japi, dhe s'kan pse t'ja falin një fëmijë një gjë. Sepse ish vlefëson prindin. Kur ai ja fal, pse ky s'ma blen? Nuk është, fëmija është ka një mekanizëm që ne pa dashur ja shkatrojmë. Fëmija do të kapi atë që është racionali ajo. Nuk është e lehtë për kur vepron me fëmijën. Ndërsa ne për fat keq vim nga kjo që fëmija s'kupton, ase kur të rritet, nuk ka kur të rritet. Kur të ka dhënë ka mbaruar. Rritja ndodh tani. Ne këtë nuk duam ta pranojmë që rritja ndodh pikërisht kur rritemi rrugës. Jo kur jemi të rritur, ka mbaruar. Kur jemi të rritur, pastaj kur të ketë ai nevojë. Desha të të pyes Lira, se më vjen në mendje një episod i shkurtër që hasa para 2-3 ditësh me një mikeshën time, nuk e di nëse ka lidhje me është reflektimi kësaj bisede që po bëjmë. U shkëmbeva me të rrugës ndërkohë që mbante djalin 4 vjeç në krah, sepse ai kishte thënë që ishte lodhur. Edhe ndërkohë që po ecim bashkë, më tha për të luajtur poshtë pallatit nuk është i lodhur. Për të vrapuar gjithë ditën poshtë pallatit nuk është i lodhur. Për të shkuar në kopësht duhet që ta mbaj unë në krah dhe bëri këtë bisedë në sy të fëmijës. Tani çfarë mund të shpjegojmë? Kjo është të flasësh pa menduar, të del për inerci, çfarë ka dëgjuar mamaja, nga gjyshja, pra si të manipulon memoria. Dhe ajo flet pikërisht si është folur se dhe unë e dëgjoj gjithan, e kam 22 vjetë që e dëgjoj këtë muhabet. Po, po. Dhe naturisht që është e dhimshme, një fëmi ku shkon në kopërsh, ndodh një gjë shumë e madhe te fëmia. Dhe do kotë u kuptoj pse e qojnë në kopërsh. Pra e duan, por? Pse e qojnë atje, apo se duan. Asnjëri, do me thënë, në përqin me zi të regojnë që dhe këshu shkohet, këshu rritemi, shkojmë, rritemi, lindim, rritemi, shkojmë në kopër, shkojmë në shkollë, shkojmë në punë, që të bëhemi të zotë, të mbajmë veten dhe të vazhdojmë jetën, si, por gjithmonë duke qënë të dobishëm. Këtë ne nuk e bëjmë. Dhe e shef në, do me thënë, është kjo pa përgjegjshmëria, që si thuash pa dashur, trashgohet dhe dalin këto fjalë të gatshme, si që ka dëgjuar të maman apo gjyshen, që kanë thënë se për poshtë luan, por naturisht, kur del me shokët do luaj, kur shkon në kopësht, nuk është më në prap me mamin, është vetëm me veten e ti, me dyshimet, me frikrat, do t'a pranojnë, do t'a duan. Kopshtet tona, ne jemi të ashpër me fëmijët. Nuk është një vend ku fëmija relaksohet, ku ndihet i vlerësuar, i dëgjuar, që ka mësuar një gjë të re, i kanë vënë në dukje ti sot mësove këtë gjë të re. Ne nuk jemi të aftë akoma të dallojmë atë arritjen e vogël të fëmijës. Po ta shohësh në shkolla, gabimet ju tregojnë. Nuk i tregojnë arritjen. Prandaj në kopësh nuk do të shkoj, do të shkoj hopa me mamin. Ti thot jam i vogël për të duruar një gjë kaq të madhe. Po dhe si... ka të bëj me lodhjen. Dhe kur të rritet do jetë po kaq. Veç ai stresi kur dalin, ne kemi frikë të themi fjalën tonë. Ne nënshtrohemi të fuqishmit, të pushtetshmit. Po në këtë raste, prandaj, cilat do të ishte rruga e duhur, pra e para do ta marrim në krah. Do të marrë, do t'i thuash, që do të mbaj 10 minuta, se edhe unë vin nga puna, edhe unë, pasaj hecim të dy dhe unë kam qef kur të mbaj për dorë. Okay. Edhe qlodhem, kur mjep t'i dorë, unë qlodhem më shpejt. Ja, një edhe e bën të dobishëm, e bën të vlefshëm fëmijën, se ai mendon që i rriturin s'ka nevojë për atë, ai ka nevojë për të rriturin. Dhe kur ti i tregon që edhe ai të ndihmon ty, madje duhet thonë, në qovë se fëmija është 2 vjeqës, i thua që 2 vjeqës jeti si njeri, unë jam 2 vjeqës si mami. Falë të e kam mësuar të bëjmë mami, por bëjmë 4, ose ti e 4 vjeqës edhe unë 4 vjeqës jam si mami. Ka që është e thjesht, por nuk nashkon mendja. Nuk nashkon pra, po ndoshta duhet... Sepse është qështetë, ne nuk flasim me fëmijët. Po nuk flasim asë ose flasim shumë me shenja, mbrapa krave të fëmijëve. Po. Dhe këtë e shef kudo. Nuk bën diferencë as profesionisti. E shef kudo. Ne flasim mbrapa krave të fëmijëve. Thjesht duhet të jemi më të vëmendshëm gjatë gjithë kohës, më të përgjegjshëm. Është një nga elementët të duash, do të thotë, ti jesh i përgjegjshëm, ti jesh i vetëdijshëm,
ta kuptosh atë fëmia është një njeri tjetër, edhe pse është fëmia jote, është një njeri tjetër. Ti je një njeri tjetër dhe ai është një njeri tjetër. Dhe natyrisht ai çfarë do të thuar ka botën e tij, por nuk ka mënyrën e tij. Fjala nuk na shkon të gjithëve njësoj. Ne lexojmë një libër dhe kuptojmë gjëra të ndryshme. Apo jo? E drejtë, absolutisht. Fjala nuk është me vërtetën, prandaj, ndërsa komunikimi është, pra, duke sqaruar, duke folur, duke dialoguar me fëmijën, ti edhe aty mëson, edhe vetë mëson shumë për fëmijën, bësh më i afërt, nuk ndërtohen ato që quhen muret e heshtjes, që bëhemi të huaj. S'ka nevojë të thotë pasaj, vetëm mami mos ta marri vesh. Që vjen... Kjo është faza... Dhe familia nuk di gjëthon të rruga dhe është e vjetër, tërbota e din vetëm të shpis nuk marrin vesh. E kjo është e dhimshme, të ndodhi sot. Është e dhimshme. Dhe sidomos, kam përshtypjen që për të ndryshuar atë mentalitetin për cilin folëm, pak më përpara, sepse shpesh herë dëgjojmë në natë gjyshet, që thonë, unë kam rritur 8, ti s'po rrit dot 1. Fatkesisht ato gjyshe prodhojnë këtë gjë. Se kështu e kanë rritur, një, ajo të paktën po rrit një, të paktën nuk po bën tetë si gjyshja. Kjo është arritje, edhe pse, kjo është arritje, pra ka një loj përgjegjshmërie të rinjtë. Që nuk jam i zotit të bëjtë, jo se të bërbëhen, por që t'i rrisësh, që të bëhen nesën persona më vete, tjetë një person më vete, ta di që ka fjalën e ti, që ka një mendim të ti, që ka kurajon t'a thot dhe t'a mbroj këtë fjalë. Po të shosh, ne të tërë flasim për mëndësh. E flasim për mëndësh, pa e ditur kuptimin fjalës. Edhe ndoshta duhet... Unë të pak të nëndjej të nëmvizoj që nuk janë më kohrat që fëmija të bëtë pëse duhet bërë. Duhet pyetur shumir vetja për para dhe dëshira duhet të shkoj paralelisht me përgjegjësin. Me vedien që të bësh nën, jo të rrisë, jo të lindë, të bësh nën është fati madhë. Është fati madh, se mëson që ashtu si ti shef që edhe ai tjetri është fëmijë e dikujt. Dhe nuk do jesh agresiv me tjetrin. Mirë po, ne kemi një shprehje që themi, ai që do fëmijën e vet, do dhe fëmijën e tjetrit. Ai që nuk do fëmijën e tjetrit, nuk do as fëmijën e vet. Dhe ne kemi një nën, ndërsa ja përplas në sy fëmijës se unë të kam bërë kokën, dhe ne kemi i kam bërë kokën, thuhet gjithandej, është e lodhshme. Dhe është penguse në lirin tënde si individ. Një nën, fëmija nuk duhet të bëhet prindi i prindit të ti. Nuk i kemi bërë t'ju marim jetën. Bukur. Dhe edhe njëherë, kjo e cituar nga Lira, shpreja u lodha, apo... Je i lodhshëm, duhet të dënohet me ligj. Duhet të ligjë është përdorim. Pa, manu, lodha. Jo vetëm, po njësër shpresh negative. Po gëzime, nuk provon, po lodhja ta jep se ti, kur lodhesh, bën arrin një gjë, ke arritur një gjë, dhe ti gëzon, ne nuk e gëzojmë do të arritjen tonë. Edhe kur nuk themi u lodha, themi a, manë. Edhe bëjmë dhe një edhe me dorën e vrasim edhe kështu si kur dora zvlen një një që që hapi dorën që të hapi fjallë është gjithmonë kënaqësi të kemi në studio Lira, shumë faleminderit. Unë uroj që ti bëjmë pak më të përgjeshëm në veprimet e të përditshme që nuk mund të jenë automatike. Jo, nuk janë, duan kanë e tyre të jenë të menduara. Me gjitha të ka një ndryshim, do me thonë unë që e mbaj mënë dherë në 92-shin, në këshillimoret e fëmijëve nuk ishte këm babaj. Sot shkojnë. Bukur. Edhe më vjen mirë. Kemi për hapa. Po. Duan thënë dhe hapa. Si që thamë për fëmijët, u duan thënë edhe për parimet. Po ne duhet vëmë këto që bëhem pengese, di për cilësine, asaj gjoje që ne kërkojmë. Dhe sa më shumë të tregojmë nga këto, t'jemi të vedishëm, të mendojmë, kur t'flasim, ma u qik, e themi, ma merë frymë thellë, thot, më morot dherin djetë, thot, popull i shkret, ma zalase e bëjmë. Faleminderit edhe një Lira. A u lodhe edhe u lodha, jashtë përdorim. Shkojmë në hapësirë të shkurtër publicitare dhe këthejme me njërë në programë.